Rrim rrugoviane, tolerante, kur bën një koalicion me tjetër. Urdhno, kujtim. Tani, ne kemi tradicionalisht kundërshtar kryesor politik Partinë Demokratike të Kosovës, po paradoksalisht në institucione kemi bashkëpunuar më shumë tipikrisht me kundërshtarin kryesor. Dhe po paradoksalisht mund të ngjaj që dhe pas zgjedhjeve të 6 tetorit ne të kemi një partner të ri që sot është kundërshtari kryesor politik i ynit që është Lëvizja Vetëvendosje. Në kuptimin e përfaqësimit politik dhe të mbështetjes politike popullore që kanë subjektet politike. Situata në pyetje këtu. Po. Duke ju njohur për njeriun kosovo-centrik, njeriun që e don Kosovën para se gjithash për shkak të kujtesës, historisë, për shkak të gjithasaj që ka ndodhur këtu, që e don subjektivitetin pa prekje çfarë do tjetër konfederative me Shqipërinë. Si mund kujtimi që ta gjej partneritetin me vetëvendosjen? Jo, ka një kesh kuptim elementar, kosovo-centrizmi është Kosova shqiptare. Thonë do të akini parasysh, dhe çështja shtetit është diçka tjetër, sepse shtetit duhet garantoj etnin tonë dhe etnit tjera, që janë shumë më të vogla që jetojnë bashkë me ne. Dhe me thonë, këto çështje janë të zgjidhura. Jo keni të drejt në një rafsh, sepse jo vetëm ky partner i mundshëm, por cili do, duhet ta ketë të qartë, është elementare raportin me shtetin. Prap jemi në një rafsh paradoksësh, sepse subjektet politike janë përfaqësimet e pjestuara politike të një vendi, dhe asë një vendi nuk i ndodhë që në këtë shkallë t'ju kërkohet subjekteve politike që të sqarojnë raportin me shtetin e tyre. A do të thotë kjo është paradoksi i madh, cili ne duhet ta kapërcejmë. Çështjet tjera, çështjet e programit janë çështje të punës. Dhe derisa garon me një program, do të thonë je në lojë me të. Vlen programi i fitusit, pa tjetër që partnerit do tjetë partner dhe bashkëpunëtor, s'do të punoj për ne, po do të punojmë bashkë mbi bazën e programit fitusit. Jema toleranë se Vjosa dhe Lumiri. Sepse, se Lumiri dhe Vjosa thanë për pasërtin e programit. Dhe ky program do të duhet të ju përshtatet dhe partive tjera politike nëse do në t'ju jenë me ne. Jo, jeni pak ma tolerantik. Duhet të bashkëpunojmë mbi bazën e programit. Dhe me thonë, partneris do të punoj për ne, por do të punoj me ne mbi bazën e programit fitus që do t'jetë dhe programi i qeverisëre të Kosovës. Tani, zgjidhjet politike lidhen me situatat politike. Problemi ynë me Partinë Demokratike të Kosovës është shumë i madh dhe nyja e problemit është viti 2017, sepse ka prishur besimin. Mirë, arsyet, ma arsyet ne di, Vjosa ka pas drejt kur ka qenë kundërshtare dhe se ka pranuar Partinë Demokratike dhe ka pas një çarje me një pjesaj dhe ju keni pas drejtë si lidhë demokratike, si kryesia atëherë. Asë një qarje, sepse ne kemi, kemi pranuar idetë dhe qëndrimet qovë dhe votat kundër pas një problem, po dhe unë kam qenë kundër dhe kam votuar kundër. Në kështu, pastaj, se si perceptojmë në situatat politike dhe se si zgjedhim të sillemi individualisht, apo si përfaqësues është çështje tjetër dhe se kemi atë problem, po ti kthehemi problemit themelor. Do të thonë, ne s'kemi besim. Dhe kjo është problemi. Dhe unë mendoj që kjo mungesë e besimit këtë brez politik, a brezin tonë do të shoqëroj deri në fund. Nuk është problemi më i madh prishja e një partneriteti. Problemi më i madh është kur e humbë besimin. Dhe duhet keni parasysh që në vitin 2017 është rrëzuar qeveria e Lidhjes Demokratike të Kosovës, sepse partneri ynë kryesor nuk e përballon të sit të tillë. Okej, okay, faleminderit. Atëherë, po kthehemi, folëm për kandidatën për kryeministë.